ekspertët qendrecor. Exact, kjo është ajo që un fola parës, pra në një mënyrë duhet bëhet, duhet të informohet opinioni, duhet të informohen qytetarët lidhur me përmasat e problemeve shëndetit mendor. Ato as të minimizohen, thuhet, ja më rësash kjo asgjë se ju e dini. Problemi kryesor që e kanë të smurët me problemet shëndetit mendor, e kanë se antarët matë e familjes matë ngushtë i thojnë, s'ki kur gjo, hajë si ti mund është vetë, jepi forca pak vetës, do thotë, nuk është ashtu. Problemi shëndetit mendor, asë nuk duhet të minimizohet, pra një farënyre të mohohet se ekziston, po asë të të përohet dhe të rritë të ashtë shkohet në ekstremin tjetër, që çdo ankesë e lidhur me shëndetit mendor është mundje psikiatrike, që së është të vërtetë. Pra, nevojitet një informim adekuat, një arsimim shëndetësor i popullatës në aspektin e shëndetit mendor. Depresioni është momenti kur mekanizmat mbrojtës të individit nën presionin e ankthit që ka zgjatë shumë ose shumë intenziv, e ankthi me intensitet të lartë quhet traumë, pra stres, traumë, dhe ankthi i shkallës më të lartë është gjendje panikës. Keni ndëgjuar për panikën? Pra, ankthi shkon prej shkallës së ankthit të lehtë deri te shkalla më e lartë e panikës. Gjendja e stresit mund të në një farë mënyrë të kulmon me gjendjen e traumës. Pra, stresi intenziv që zgjat shumë ose që është intenziv në afat shkurt kohore mund të merr përmasa të traumës. Dhe kur kjo gjendje e ankthit ose traumës zgjat, mekanizmat mbrojtës të individit thehen. Dhe varësisht prej asaj, ku është pika e fiksimit në zhvillimin e tyre psikoseksual, pra ku gjendet, në cilën periudhë të jetës së tyre, ku kanë pas përvoja traumatike më intenzive, kemi edhe manifestimin e simptomeve. Për shembull, në qoftë se pika e fiksimit është në vitet e para të jetës së tyre, pra aty ku regredon individi, atër kemi çrregullime psikotike, ato matrandat, që janë çrregullimet e çmendurisë. Në qovë se shkohet në vitet e më vonshme, kretë po foli si pas teorisë psikodinamike, atëherë mund të manifestohen smundet të tjera. Mund të manifestohet depresionit, për shembo, i cili prap ka një spektr të gjërë të qërgullimeve. Dhe shkon prej qërgullimeve pas simptome psikotike, qërgullimeve depresive pas simptome psikotike, deri të ato me qërgullime me simptome psikotike. A ka qenë një, themi kështu, traum COVID-19-i? A qenë një... Sepse këtë ideja është që COVID-19, qëfar nga ka bërë në aspektin e shëndetit mendor? Për shumicën e njerëzve ka qenë një stres apat gjatë, që ka zgjatë shumë me intensitet të lartë. Po për individ të caktuar është përjetu edhe si përjetim traumatik. Pra për bashkësisht për rrethanave familjare në cilat kanë ndodhë, deta ato raste kur kanë pas humbje të antarëve të familjes, vdekje, mërëndër familjes, e tjerë, e tjerë. Do të thotë, varësisht për individit, është përjetu si stres i rëndë, ose si traumë. Okay. Dhe depresioni pra është momenti kur mekanizmat mbrojtës e individit janë të thy, janë dekompenzu. Individi nuk ka mujtë mo me u përballu me shkallën e ankthit i cili e ka mbulu dhe ka fillu me paraqit çrregullime në rrafshin e disponimit. Dhe këto çrregullime, si që thash, mujtë me qenë me simptome psikotike, pa simptome psikotike, por aja që me rëndësi me theksu është smundje. Pra këtu kemi të bëjmë veç me një entitet klinik, është një shërgullim i cili do mos do kërkon edhe trajtim medikamentos. Thatë që përsa i takon qytetarve që kanë kërkuar ndihmë dhe janë